Să te răite cita hale, până vrea scol, să hale, edhe vă nu voi. Që shë po të edhe pej titullit ka dollë trajleri gëta gjoshe. Kështu që shkaj me një rani, shofëm qa kanë bo. Ajde, okej, okay, jena në Miami, një që qatë e remoti para një vjeti që i kena pa do liksa, e kem dit do me thonë që ka më bo në Miami, në Vice City. Lucia, do you know why you're here? Lucia! Rockstar Games presents! Ok, flamingot, shkallipin flamingot, bro. Ok, qasi shtikle. Ben i shtikles, bro, shkajnë që to kera, bro. Do pëm doken si treja, do si dvjetra. Far grafika, bro. Qe, Vice City. What the hell is this? Follow video, TikTokit, Instagramit, bro. Aligatori mrena, krokodili mrena në lëkoll, shko mërë kjo pun. Far grafika, bro. Look who's back. TikTok koka kon të bëqa jo gruja, që qëtojnë dy karakterat që kena Miluna. Bro, shka keqaj. DJ Kelly. Okej, një minut, bruda. Do me thonë trajleri u konë një minut. Që gëta gjosht, këshyne një logën veç. Si ato liksat që i bojshin për hajgora, adin, e shënojshin veç gëta o, do me thonë, e mershin që të logën e vjetër gëta os, Grand Theft Auto, autos, do me thonë, edhe mropa e qitëshin për shamull që to vën edhe in që shtu, i qitëshin do palm trees, do me thonë, ngjyrë pink, bam, që shtu i bojshin kishëm fake liks, në fund Rockstar Games i ka shku, e ka bo logën njët si ata liksa, do me thonë, që i bojshin ata për hajgore, bruda. Do me thonë logën e kanë bot, atin së pëmdo këtë ishka, wow, atin logoja e re, se kem prit nga qëtë sen, bruda. Para një vjetë e 2-3, do me thonë gjinja bëshin që si logën si për ajgore, në fund që si logën i me e murëm. Mrapa e kem do me thonë një overlay palm treesave edhe qaq. Edhe që tu shkruan coming 2025, do me thonë që ka marë 2025, nëse moni me para një viti, kur i kem këshyrë, do liksat gëta gjoshit, unë këmë thonë që gëta gjoshit si pas meje ka me dollë për 2 ose 3 vjetë. Aden, edhe një me u bo për 2-3 vjetë, do me thonë me dollë gëta gjoshit së mbira, do me thonë me 25. Në na i kem këshyra të trajlera 2022. Në kështu që së mbira, atere pejtoshtit, jo pejtoshtit, po edhe që atere edhe tosh e keni ditë se unë e foli menqëm, nuk foli random, bruda, aden. Dhe që është me logik tem, ma e logik shme më doke asë shumë ofër, asë shumë lërgë, apetën. Masi s'kanë punu në to një kohë gotë, unë e di që në gotë asë kanë punu ekstrem një kohë gjotë, e di diku një vjetë dy që janë të punu në lojë, ta shtë edhe një vjetë e gjysë dhe loja. Kështu që më doke nice traileri së mbira, po jonë dësene për shemull prit, nashta e shumë naj detoj që se kom vrej. Që kjo është Lucia së mbira, do me thonë, bro, e bukur koka. E bukur rosiruse, ajo më më thirë papi. Veç pak që tu të shofëm, ku o kjo, a është në burg? Në burg më do këtë koka, po, s'koka të psikologi, njarë menova të psikologi, mësa më ajo në burg koka të hi. Veç pak, të flokët jëmë të evrejt pak si një farë problemi, a më më mërë menja që kur dhe loja finale, që to floka pedin kanë mi ndreq, kanë mi bo pak ma nëm, pak ma naj së mbira, se diqysh si mës me punu shumë në që to pëmdo këtë aden, kishem si ju kanë kushtu shumë ko flokve njëherë pëmdo këtë, tjetër qa poska, poska jokta, poska plosh, Vice City mo Miami aden, tjetër shka përshkrun që tu nalë, veç pak, why? You can 9i9, s'pesho mirë qa përshkru në aty nalt. Najsen tjetër qa koa qopera i poshë që poska, choppers, Apache choppers, nashta ku me dit, kena me luftu nashta me Nikon. A vjen puna dejte choppers nuk pedi, se një djoll e një femën, do me thonë, si një djoll e si një femën kena me mujt me lujt.
Po nashta kum me dit djali nashta që aligatorat bro krokodilat. Veç pak na gjo tjetër. Oh, shyrja muskujt këti bruda. Fort me detoje i kanë bë brut. Gogja me detoje ja kanë bë muskujt. Bruda këshyre qivavën bro. Shur në qivovën që tu por, sa një por që ako me bo kurtin që t'loj ka me mor një kalosh së mbira edhe kom i qivovën ta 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 ta. E gore em t'lyt, mës të boni që ka që njerës agresiva. Zbën që shtu. A më brut një sen jam të evrej që shumë es, aden, ko që t'foto. Bro, shko të bo që kërë, o të ja që t'foto t'ksojna. Shka mjë dhonë, një pjesës pos me qësa i qikës. What the hell bro. Mësëm thuj që ka me pos lidhe diqka dhe me OnlyFans që t'loj. Nëse bo diqka me OnlyFans bruda, des brud, des. O deka. Veç pak, këshyrja tatujat. Okej, okay, tatujat i pas kanë bo nice. Që edhe kësojnë atë tatujat nice. Bro, NPC-t diqysh pëdokën shumë marril. Se kur, kur do me thonë që shtu NPC-t nuk janë kanë. Edhe që si forme, nejse. Veç pak tjetër qa paska BTN Delmar. Ku me dit nashta kena me mujt me pënu që tu. Ma mërmenja, masi e kanë kalzun trailer. Pas këmi me mujt me dol pej karbiove të nalë që shtu aden. Që to ma mërmenja që për që ato e kanë kalzu qëtë pjesë këta. Tjetër qoka këtu naj gjove që pak shtik la garantë që tu është. Po që shtik la këtu diku koka veç pak. I posko me do repera mdo këtë bro. A Travis Scotti kjua si Travis Sakoti po mdo këtë. Naj gjo bro veç far grafika bruda. Okej, okay, që tu të shofëm, okej, okay, Ferrari. Poska edhe homeless people. Homeless people, ma në fund kena mi posën gëto, bro. Bashme më intereson, a mujna mi gju pore këtynve, ose mu re me këta. Nëse mujna mu re, ose mi gju pore, unë e di cilin opcion kom e zgjedh pe atynve dyve. Normal, kom ju gju pore, nuk kom mu re, se zban. Poska mi do borsa. I shola e bojnë lojen për shamull, adin sa jetu luje kina i mision a i gjoa, pëdin me mujt me shku në barë, së mbira, i shkon shumë fantazi, më nalë në barë, peqon një koktel dhe në a i gjoa, nëse pijove shumë shkon në mision, adhe nashta e bën fail misionin, të në nesër prap du është me bo misionin, adin di shka që ashtu i shkon shumë qartë. Tjetër qa, okej, okay, pos këmi me pos edhe diskoteka. Amo diskoteka kem pos edhe maheret, po më intereson me që to, a janë të dosht. Këshyr, për shamullun në loj, kisha pos diskoteka që 20 vjetë, si rockstore në lojnat e veta që shkot diskoteka që 20 vjetë, diskotekën nuk e kisha kalzua dhe në video. Amo nëse kisha bod në i farë koncertit diçka, e kisha kalzu. Po më intereson bosha ka me pos në i farë koncertit këtu, për shamull adin në i farë doti e ki qëtë koncertin e këti, koncertin e këti në aden, diçka gogja najs që ashtu i shkon. Mas ne tjetër qo kem që tu anije. Ha. E që to grafika se janë normal. Po prap ju thëm. Për shamull të këtë trupi e të tona cene shumë nice. Të këtë ftyra. Ftyrat mu man fund janë të i bo nice rockstory. Se gjithë kanë pas probleme me ftyra. Po tash veç një problem është të këtë flokët sëmbira. Këshyni, flokët janë shumë out of place, sëmbira. Këshyni, nuk janë dreq me heqdi qysh flokë, si me kanë. Aden qysh pëmdokën që të flokët. Si Grassy qysh është Minecraft, qashtu. Aden pëmdokët si Bari qysh është Minecraft, do me thonë qashtu. Që Vice City, Miami, do me thonë. Kjo që është, follow, I puppy save some sugar baby for the rest of us. Ha. Huh. Oh, au, naj far milioneri që kjo, a qo, veç pak, që si video 4 ori që isë në Instagram. Pse kjo pëmdo këtë si Jeff Bezos i, bro. Identik si oj pëmdo këtë, bro, edhe diçka, nuk e di, po, qaj është, sigur, për momentin Miami në kamës bot, kejt i kanë që të thick thighs, apedin, për shë ato kejt femnat në gëta e gjosht i kanë thick thighs.
brut. haram, i full haram, pas ka me kon kjo lojë mdoket. Stay alert, VC, remember to check for uninvited guests before the pool party. Okej, okay, do me thonë nëse kena me bon ajfarë pool party n'loj, ka me pos gjosa me nahina i krokodila tyja dhe do mi me pastru venin pej krokodilave dhe kjo koka të bot vërk mbi kerë. Drifta! Oh, bro, nëse ka me pos që si eventa me kerë, do me thonë, mitinga të kerave, shumë fantazi bot, aden. Normal, jo për shamull online, që kjo s'ma mërmenja që është online, që në online kanë bo që si sana, aden shumë letë më në shmi bo, po e kom fjallën që shtua dhe në loja, për edhe në i farë misioni me pas në mitinge, së në vana, fantazi bot, së mbira. Veç pak, the best song right now, long time coming, we really outcha. Ayo, catch a vibe. Find a speed that block with this one. This is the... okay, okay. Going crazy, sanavane. Ama bro! Këshyrne që t'grafik, sambera. Nuk është normal, bro. Me ma t'qu për shamull në Instagram që t'video. Që t'pjes do me thonë, unë menoj që ni me mani, ka hi nëj krokodil me nëj supermarket në Amerikë, bro. Se pritet për Amerikës që kjo. Ama veç pak shka e lyp krokodili dy herën trailer të GTA-s, bro. Qo ka të baj krokodili me storyline-in e GTA-s, bëm interesant. O, krokodili main karakterit lojës, a qo o puna, bro. Uuuu, shka kjo. First person, bro. Si mas me kon GTA, po si me kon qapedi, Call of Duty anë i gjoj. Shumë qartë, veç pak ako me kon policu na qo, vlo. Usually gotta hit the strip club to see jiggle like that, for real. Okay. Kjo shka koka të bo, kërgjo veç pak vajzë, zdi shka mrapa, së në pelezoj, scene. Ha ha ha, typical American. Adha kjo typical American. Adha kjo tjetëri typical American, amo këshur në barën, sambera. Barën që t'loj është ma i mirë se flokt njerëzve në që t'loj, sëmbira, nuk o nërmal. Edhe këshuni që to efekte, sëmbira, do me thonë, kur hinë balt, ashtë edhe në ekran, adin gjuët balt, asa në vene, apë edhe. Shumë qartë, do particles, që to particles, do me thonë, ekstrem qartë për bot. Okej, okay. Veç pak. Sëmbira, si real, për mdo këtë kjo. Neighborhood watch, don't play around in Hamlet. Okej, okay. Veç pak, shka të bo kjo? Kejnë party, policia, tu ikpi policis. Që kjo qika main character qo. Ky kusho, bro. Confession estrade en Tintana. Para tatuhjes. Un tatuaje en il quello dielto asimissimo. Clave en la condena de me hombre de loinde. Mora vesh. Motora, okej, okay, nice. Ja, sëmbira mdo këtë një me ka me pas mitinga, këshir. Bro, DJ Khaled kjua. Shumë sëmbira American për mdo këtë loja. E di që është based në Amerikë dhe me thonë, amo shumë American. Qa dhe, flokë sëmbira. Nese, flokët e këti për mdoken ma nëm, për shamull se flokët e qësaj qikës. Flokët e qësaj qikës, bro, si grass in Minecraft që shë. Nice, bro. Nice. Gozha nice. Kështu që, e presëm 2025 për me po lojen full, normal, ka mu desht me ble kompjuter të ri për që t'loj. Edhe sëmbira pej diso lojmeve të Amerikës. Më nxesh sot e kom po që GTA Joshin. Ishola aden se bojnë që t'sen. Po GTA Joshin si jo i rockstorit e të dosht me bo do me thën. Qaq orë që lun qaq ki me pagu lojen sëmbira. Do me thën jo me ble i her lojen. Edhe me posta njetën. Po ki me pagu për se cilin orë që lun t'in to. Adin si paid subscription me bo. Që nëse bojnë që të sen, atare nuk kam edhe që kjo loj sajnë ato e pritna.
s'ka shansa më dhe, zdi sa ke, 5-6 dolar orën janë të dasht me bo. Bro, 5-6 dolar orën! Aja e normal këta! Po, shpresoj që kajt kanë me kanë kundra që sojna edhe rockstare nuk e bën që t'gabim. Përshkak se kajt lojnat matë forta për momentin janë free to pay, free to play. E Rockstar Games-i jo që shkon e bën lojen me të pagume, e bën ekstra të pagume, adin ekstra shtrejt e bën. Ma mirë le të bën si gjithë që shë kanë bëhe, blen një herë lojen edhe pik, u krya, adin amin. E nëse e bën që ashtu me hours played, do me thënë me sa orë luna tërë e bot katastrofë. Kështu që sëmbera së pëkom tjetër që me thonë, edhe një vjetë e gjysë del gëta o Gjoshi, kam edhe si YouTube-in shqiptar gëta Gjoshi, shpresojmë që kam edhe si YouTube-in, po, e shofëm qa bot, tek bot, qish bot. Kështu që sëmbera, fajmë dejtë që më shëkeni pa qëtë video, mësër me bu like, share, subscribe, follow Instagram dhe minkënej, follow TikTok dhe minkënej, dhe bye bye. Sot ti harajmë gjithë,